Peshën e përcakton populli për secilin. Pesha specifike e vendvendosjes është numerike dhe nuk është shtetnore. Shihet që këta numrat shumici kanë pas gjithë, po performancën e kanë pas në minorancë. Në secili prej nesh, edhe unë personalisht, kam adresu çështjen e arrogancës. Kjo arrogancë po shifet që është zbejur pafundësisht dhe shifet që do të thotë nuk kanë një vizion qartë si me përfshi opozitën. Opozitën mundohen me përfshi vetëm atë kur janë në kriza serioze. Në ato kriza ne kemi qenë përgjithshëm, veçanti ku lidhen me temat nacionale, ku lidhen me pozicionin e Kosovës ka shi servis dhe veçanti ku lidhen me marrëveshjen ndërkombëtare. Mirë, por nuk e kanë këtë logjikë. Logjika është ende është për me kap shtetin në formën krejt dhe drejtë.